Se kam i pak muhabet me qëtë vajzë, se kam i më me sqaru. Mas tani, zoti Po, hajt, a bo Allah. Ha, që të bo? Si je? Qa mirë një gje, a do hapim luftë apo do bëjmë paqe? Unë kam me të thonë ty se s'ja vlen, a kupton? Dje të shajt, as më ki shajt, kërkoj falje. Edhe ti mos nga të mos më dek familja ka lënë origjinë, unë jam budall. Rob të mod, nuk mushi, qaj shtru kam. Rob shtëpi, nuk do thonë. Po ku fort, a kupton, kam gjan, kam pukjonën teme, ti për çati, unë për çatunit, i na dera derës, rob. A ke parasysh? Nuk je vajzë e keqe, po je pak provokuese. A kupton, me fjalë që i thua, a kupton, po ti e pas ke pas në tjetër aspekt se e kuptova më vonë. Je i vogël, keshe kamen ki thon. S'un thos se the i vogël keshe, a kupton me bëj gjë me mu. Thosh ç'i ka mundësi valla s'u në qova anglezë me dhimbje stomaku. Në në motër. Tash Gjithsesi e kemi mirë muhabet, a kupton? Kur ta thonë kena mirë. Se më të më pyet për ne, të ta çova live-in, me thanë që jemi të rrugën privat. Sa do e zemra ty, e gjatë kesh nevojë nënë motër, 2000 lekë në fund e pashë do ta jap. Rob shtëpi, a kam zemrën e mirë nënë motër. Po ka që e kam zemrën e mirë, më ka bo zoti rrisk, a kupton, na ne ato jetu mirë, kam fillu punë në zyrë te motra, dhe kupton kam një kompani e menaxhoj vet. Edhe nëse di ti më më fugon. Ha? Çfarë të bë? Hiç është me këta shok, pas dalin këta, kupton, janë që do të këta shqiptarët e Kosovës, e Shqipnisë, këtë më mi fjalë. Multivitamin. Janë këtu mi fjalë në Budapest, e zaptojnë këtë Budapestin. Bravo, i lumtë. Ja, kene mirë me dalë për qejf, për të mos, është veni bukur, është diskoteka më e fuqishme në tanë në Republikat e botës. Si quhet kjo se kishë në Simpla. Simpla. Respekte. A e ke gjunë e erë, si ti i njeh to? Ja, e nuk i njoh. Pëlqen këqeni që kam më sot? Qa? Pëlqen këqeni? O, sa i lezetshëm që nga robt e modë. Robt e shtëpisë i kam inati bi shkelem rob. Rob shtëpia, kam pas i qenë te shtëpia që tash kisha blerë sa i bleva 80000 lekë mi kisha hëngër. O sa e mërzit robt e motrat. Më duk sikur jam të në burg. I qesh ja fut shkelem pas lanë të shtëpisë, fillon të qajt, a kupton mos i bie se u mata mi ra. Po Monte Carlo, ne jemi për ta sqaruar. Ne kena dashuri për për njëri tjetrin, për njerëz E qeni, qeni leshit, po i ka që do të kuqet mor dreqi dhuj. e, tani... Grupi, se u futa për me sqaru, se janë të më shkruajtur komente pa fund. E ne jemi sqaru dhe në privat, me Fiery. Ah. U futa tani për me në shaka, ke deklinje në rëpta? Po. Rëpte motra. Se ka ditë të unë për të flasë. Shurime për Shurime për Gjuvanë Shurime për ty Ajo të mos e përshëndetje nënë e motër Me i ma i famshmi që tonë rrjet social në Shqipni Se unë jam Nuk e ka që ta audiencë me ta bërë që të lloj përshëndetje Po më ka ra pak audienca se ka murë, ka murë kështu vrejtje A kuptin Boja vrejtje se bone gjest pa ishe, me tha ke kufizim audiencës dhe i ke shkërdhy robt e bone tha muhabetit. I të shpërthy shumë fuqishëm dha, e kam bë ankesa ai ka shku bë denoncim Kozaku. Pse ka kjo audiencë më shumë thonë çfarë legen janë o. Ashtu ha? Ma i pa besi shaj robt e motra ti e rrete unë e di me bë mi u. Tek e tek e rrete. Filloi intriga. Robt e motra dhe shkarravit për tokë. Policia është e vdekshin rob ma kop qështu. Riski rrotulloj në motra. Po dhe, a kam bo, a kam bo be, dek familje, vetëm mos e kapshek nga Europa, se në Shqipëri po denoncim, e. Angjove. E, po e motrat e, ka është robt e motrat e, se më ka morë modhi ma e po. Në Sa është robi mirë, më dek familje, unë kam respekt për ju robt e Po, pra ne ti fole ashtu, në fakt, që kisha Pa nana motër mërzita, është ai robt e miku mërzite. Ti e the, të mos që janë nënë mërzite me nënën teme se kam nënën Allah Allah, rob shtëpie gjumë thika jo, budalle. Rob shtëpie. Po mu s'ka çka më bë. Nëna më thosh se është nisur për Budapest, kokër plumi flakë e ke rob. 50 e ca vjeçe. Po rob, po çka kujtë sa nëna eme si puna. Si nëna, pa çton jetën tate. Po faleminderit. Po se kujtoj se është nëna eme si Beia, po nëna eme është aktive në vdek familja. Me bë ma nxjerr TikTok ata i shqip, i the telefonat, i the shtëpinë krejt. Po se nxjerrin TikTok, a kupton se është kuksiana ajo për shtëpi, a kupton, nuk i ka hije. Nuk del shumë e bëna për TikTok. A kështu muhabeti. A ka për gjithë. Tash i kena bë paqe, a kupton, nuk na ka lezet më. A kupton, vetëm mos më ndaj kur me gjë mërzitë më rap, mërzitë nëna. Këtë fala. Nga ata shkodron. Të vete. Nga i robi që fola. Po. Po të fala nga i thashë the nga i shoku jem nga i shkodroni. Të di unë shkodron, po gjithsesi ke fala. Ai si ka pas me pensa me gjashtë se më me nënë motra, se është djalë i mirë. Se kena pas shok për bash. Më kujtohet, Atëherë nesër. më se më kërkoi numrin, a kupton se ishim Francë bashkë, ma dhe numrin, the më jep numrin se po të kërkon. Para i viti e ca ku kam qenë në Francë. Sa s'ma ke mend ti e shoh që ti fuga nga Ah, po! Po ka vite muhabet. Pa, pa. Ka vite muhabet o burr. Po ka vit për se kam trunin në zemër, nuk harroj asnjë gjë, rrep të mua, më bëj kështu si Po, budalla. a ti fol me ta? Kam fol me pa e, pa e, si mua mu. Po janë fuqishëm ata, e di vajzë, si janë ata nanë. Më shih dim çto mu, ta thënë ai sa vaj lesh faj. Po është orë ti shok, o mik, unë kudo që të shkojmë në anën e motit, më japin dyert në dorë se jam i djalë i vujtëm, djalë i drejtë, a kupton, i sinqert. Po, thjesht merr zjarr ndonjëherë më shumë se ç'duhet. Ka bo presionin, vdek familja nuk ka presion, rob te motrat. Unë po ja them që tash me bo me ngacmu vdek familja kaloj direkt në regjim sekonda. Po s'dua, kupton se e kam patriote, unë e shajta asnjë gjë s'm ka shajt rob te motrat. Tani e ç'a të bëj mendon mi femin. Edhe si do me qenë puna mos të bë kush presion, jo s'të ka bë kërkush, do t'i kërkosh falje ti sa plak sa është femin, a kupton? Nuk bën. Nuk bën tash, edhe kam e patriote, po kjo unë, mos ja shkërdheni nënë më, be pa pa presion, ja si ju shkërdhej në familjes jo. Ta do të shiva modën më të shkërdhej ma. Tash e deni me ba mo shaj, shaj unë o plak, mos kam desh më shajt në herë, se është patriote e me legena. Bëni çuna të mira, kupton, mos u bëni çuna të qisë nënë E modën. e ka në komente do të fut intriga, e thon. Ja, ja, këto Edhe mu mram të live-in kanë provokuar shumë, po unë Ma kisha pse më intriganta fol. se këto nënë e motër, po janë edhe do njerëz të mirë, po disa janë shumë intriganta rreth shtëpie. Me të të bo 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 bo, bo nuk i di le zemër. A ki bën ndonjë gjë për jetën kështu në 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 gjë në biznes në sen? Mirë, Unë mirë. i kam punë për të rezi rrop të motër, kudo që të shkoj, a kupton? Ha, pra, po të shkosh e ke free, ha? Po rrop të motër, ha, pi gjithë ditën më kënaq sa mos u vllaqe. Ha, në motër. Na, vi na bë kap sot të më ka mundësi mi na dal kështu që quhet ajo, maja sjell s'më bëth. Tani Fire, po të lejo unë, po Ja, si respekt telefon ma ka edhe ja kalofshim sa më mirë. Sa ma bon dhurat që telefonon. A është ti Ma shumë, do më japin mbrapa. I ka zemra, i ka të rej gjithë mirë të u madhi zat. E, se më të mirë hyma me live me mu. A do im prap? Kismet, si si. Sa ko se. Je, hy ke Big Brother se do të suportoj rëp. Hy ke Big Brother se nënë e motër je bombastike më që ti i myt nënë e motër si je trimnesh, a kupton që ba. Rëp shtëpi, ose im bashkë dy dy po janë, a kupton? Them rekord audiencë, ja. Kismet, kismet, jemi mirë. Aty sa ka i gjesti gjithë dhe marr. Ika shpirt. Ika, hajde. ika, ju do të ciao. Hajde, kalofsh mirë, të fal atij shoku thy. Fala, se fal. vjen. Hajde, respekte. Shnet. Ku je o moderator të vdesh inshallah. Edhe se më ke lënë. Ja, se i bëj shaka si i djali mirë rrop shtëpie. Rrop të motra kam qitë moderatorin, është djalë shkodran. Ma djali mirë rrop të motra. Dek mami. Rrop të motra kam pas ka 5-6 mijë euro shumë TikTok si s'ma vidhi një cent më vëlla. Më të ketë vidha kupton e një mishe po cent s'ka. A kupton sa korrekt a është shoku. I vjedh me terezi. E gjetë mundësi. O, rëp të mos na keni kënaqur rëp të shtëpisë, shyqyr se ju kena, se mos më pas ju më kisha kaluar në depresion. Kush e di ku ka një kisha ikë që ta shaqi ki.